E dhimshme, fjalët e fundit të Liridonës përpara vrasjes. Liridona Ahmetaj, e cila jo vetëm që nuk e ka ditur që vdekja do t'i vinë nga bashkëshorti i saj, ajo në momentet e saj të fundit duke kuptuar se çdo gjë është e inskenuar mirë dhe aty është vdekja, fjalët e fundit të saj janë dëgjuar të thuhen, djemët e mi, duke treguar dhe njërë tjetër se përvec se ajo ishte një bashkëshorte, ishte një vajzë, ajo ishte dhe një nën e dy fëmijëve, ku djemët e saj janë gjëja më shtrenjtë që ajo ka lënë pas, një pasuri e Liridonës, e cila nuk ka të blerë me asgjë tjetër, për fakti që djemët e saj tashmë ka mbetur vetëm dhe pa nënën e tyre, ku një vajzë 25 vjeçare ndahet nga jeta në mënyrën më çnjërzore të mundshme, bën që në gjithë opinioni publik të marrë një vendim shumë çnjërzor duke menduar edhe njërë kanunin e kthimit vrasjes.